ka ardhe lidhë nga Durrësi dhe me i bradigadit të thellë, me apnojë të zgjatura pa frymarrje, kemi dubuar direkt atë fëmijë, janë përkushtuar me të. U lodhëm, por fituam. Ishin shumë prematur ata ishin 24 javësh, domethënë që mund të quaj edhe aborte, megjithatë ne arritëm të mbanim në jetë për 15 ditë. Pastaj çfarë duam, ishte një dhimbje për ne. Çfarë ka specifike neonatologjia që të punosh me bebat, që është kaq e vështirë për një pacient që nuk të thotë çfarë ka, që ti të duhet që ta evidentosh gjatë rrugtimit dhe gjatë kontaktit me të? Shumë e vërtetë. Unë kam marruar vetë specializimin pediatrisë dhe kur ka ftuar në neonatologji më duket se këta fëmijë të vegjël posa lidhur këta yje, këta ëngjë nuk merrin frymë. Duhet të merresh me ata, duhet të punosh me ata, duhet të investohesh tek ata që të bëhesh dikush në shërbimin e mjekut neonatolog. Në klinikën tonë, puna në grup është çelësi i gjithë suksesit. Ne të gjithë punojmë në grup, të gjithë një mendje, të gjithë unifikojmë mendimet dhe tërkontribuojmë për të bërë më të mirë te rastet, te fëmijët. Kur kam filluar unë në maternitet, kemi patur mbi 7.000 lindje në vit. Tani kemi ardhur te 4.000 lindje. Mosha produktive, të rinjt kanë emigruar.